ndodhim në ambientet të klinikës ginekologjike Lindja në Prishtinë dhe nuk ishte se si të mos merrnim në intervistë mjekun ginekolog dhe drejtues të kësaj klinike doktorin Dergut Aliu Doktor, ju felenderoj për minutat që përna dedikon. Ne më këtë javë në enigma të Hipokratit, po trajtojmë infertilitetin femëror. Nuk është nëse mundi, por në fakt për e këtë një qifë në të gjitha aspekte jetë, të jetës, duke fluar që nga shregullimet psiko-emocionale, angti, depresioni. Besoj se si ju në të tila raste, gjëja parë që ju i rekomandoni pacientëve tuaj, është janë suplementet ushimore për të eliminuar infertilitetin, por dhe për të përbalua këtë situatat e stresit. Cilët janë përbërësit e nevojshëm që duhet të ketë një suplement ushimor për të ndimuar një grua për të mbetur është atë zanë? Marësish për problemit të gruas, nëse bët për Pur responder, apo munges të, dis të disa vitaminave për formimin e qelizave të gratë të cilat planifikojnë shtazanin, sidomos të ato në mosht të shkuar, ose të ato të cilat përfet keq parakoj e janë hargjuar qelizat vezë, përdorën preparate në kohë të fundin, ma të i për preparate të bimore, që janë bimore për shkak kundër indikacione më të dhe efektit pozitiv të madhë. Dhe ato suplemente është edhe FPV, apo Fertil Pro Woman, dhe më thonë vetë emri nga të regon që i pëtë për të ashtuar fertilitetin të planifikimi shtazanist në të ardhman. Cilët janë atë përbërës që nuk i gjemë në suplementet e tjera? O është i magneziumi, ka kalcium, ka vitaminat komplekset B, të gjitha vitaminat tjera, të cilat e, miren vetë me një kapsul edhe përdoren zakonisht dhe kënë për apërcesht një muje gjysme dhe një tre muje. Po, kjo është të pëtja që ndërë të bëja, përsa ko mund të trajtohet një grua infertile me këto suplemente dhe nëse ka efekte ansore? Jo, e, për fatë mirë, efekte ansore janë mështë të themë zero. Efekte ansore nuk ka asë pak, Ndërsa, bë, në vazhësish për shkallës infertilitetit, për një muaj gjyës dheri në tre muaj, dikondë, dhe për me dhonë efekt pozitiv. Nëse bëjmë i krasim me produktet e tjera, suplementet e tjera që ndodhe në trejk, sa efektiv është ky produkt? Unë kam përdore dhe produktet tjera, mas të i përmendi shtash me emne sa që për fatë mirë, për fatë mirë, në disa raste, fëpëvëja, në kam mahnit, të atëm drejten, e, është produkt Amerikan, po me dërtet ati ku të disa pacientat se cilat e kanë hum shpresën për shtatë FPV-a ka pas ndikim të jashtë zakon shumë, ashtu që edhe për mu e ka qenë befasi e madhe pozitive në këtë rast, si ka mujtë të ndikoj aqë mirë FPV-a në vitimin e shtatë të në gratë. Sa jetë grash kanë të rëshuar këj produkti kompanisë Dream Pharma? nuk e kom ide në kështë numërin e sakt, po e di është një numër e sakt, e di që vetë në kohë të fundit, i kom 4-5 gra nanat që kanë lindë të na, se ka dhe asë që i përdorin e nuk lindin, po lindin diku tjetër e ato informata se si kemi. Po ato që kanë lindë të na, i sigurisht që një 5 gra më duket që kanë përdorë këtë kan përdorë. Pasarës kanë përdorë një muaj gjyqë dherin 3 muaj, jo bi 3 muaj, edhe rezultati është për fatë Mirë. Me gjithasë, duhet të thënë që këto produkte nuk janë vetëm për gratë, keme dhe për meshkuj. Po, e, FPM apo ofertit pro maskulina, apo do më tomë të meshkoj, taj përdorët, po zakonisht, zakonisht atë preparat e, e, rrugës është mas mirë të të urologu, jo ginekologu, Ashtu që ato e alohë ma të e për lamisë për kacë, jo se nuk është lamije imja. Ju falenderoj për kohën që na përkushtuat. Falender juve. Të nderuar miq, ne kemi pritur në fund të programit kësaj të shtune. Për një përmbledhje, kemi trajtuar sot problemet të infertilitetit si tek meshkujt edhe tek femrat, informacion të përgjithshëm për shkaqet, për mënyrën e diagnostikimit, për mbi të gjitha për mënyrën e trajtimit të këtyre anomalive të sistemeve të riprodhimit tek meshkujt edhe tek femrat. Gjithsesi, ne sot ju kemi njohur gjithashtu edhe me një histori suksesi o me disa saktësisht histori suksesi të trajtimit të këtyre problemet i infertilitetit, pikërisht me produktet, me suplementet e kompanijisë Dream Pharma, dhe dy prej tyre kanë qënë ato që kanë qënë qelsi i suksesit për këto histori që keni ndjekur gjatë emisionit të sotëm, pikërisht Fertil Pro Human dhe Fertil Pro Men. Shpresoj shumë që t'u kemi dhenë një informacion të vlefshëm, jo vetëm në përgjisi për qështjet i infertilitetit, por në biti gjitha, për mënyrat e trajtimit. E të kemi dhe në shpres të gjitha tyre që presin të bëhen me fmi dhe të izgjidhin këto probleme të shëndetit të tyre, në përmjet zgjidhjeve që ju kemi ofruar sot. Mos haroni gjithmon të nashkruari në rjetet tona sociale. Facebooku dhe Instagrami i Enigmat e Hipokratit është gjithmon aktiv për të pritur pyetje apo gjithshka që ju intereson në lidhje me temat që diskutohen gjithdo të shtun në ekranin e Euronews në programin ton. Sigurisht që në fund programit nuk mund të mos ju kujtoj edhe njëherë, kujcin e përjafshëm të Enigmat e Hipokratit është i shpadhur si zakonisht në rjetet tona sociale në Facebook dhe në Instagram Instagram me antët të cilit një vazhdoni të fitoni një paket kontroli check-upi dhe testin serologjik falas nga rjeti i laboratorve intermedika. Takohemi të shtunën tjetër.